me një vëbush në kra, por ndryshën nga herë e parë, Luiz Ejlli jep bekimin special, sepse I thot paç fati në një njeriu me zemër të madhe dhe me plot sukses e shëndet në jetë dhe inshallah bëhet akoma më I mirë dhe shumë më I famshëm se sa unë dhe I dashur për publikun. Ky urim I Luiz Ejlli ishte mjaft I sinqertë dhe mjaft I vlerësuar nga familjarët e Vogelushit, që me sa duket nuk kanë hezituar para shpërndarjes së këtij video kaq speciale të Luiz Ejlli me Vogelushin aty në krah.